Butrint Imeri I dërgon mesazh Jorit në Big Brother VIP. Prej disa javësh në Big Brother VIP Albania ka bërë që shqiptarët dhe mbarbotat I dërgojnë banorëve mesazhe dhe dhuratë përmes një aplikacioni online të quajtur Big Love. Fansat mund të zgjedhin një emoji që nis nga vlera 3 euro deri në 100 euro, e cila është kurora. Dhe një mesazh shumë I papritur ka shkuar sot në shtëpi. Sipas asaj që u shfaq në ekran, Butrint Imeri ka dërguar një mesazh Jorit. Një bukuroshe si ti, mirë se të vish në Kosovë, shkruhet në mesazh që mban dhe emrin e Butrint Imerit. Jori në dhjetor përpara se të hynte në Big Brother ka deklaruar se dëshironte të hynte në reality show me Butrintin se I pëlqen dhe është shumë I bukur. Pasyres ajo e përmendi atë para Luizit duke provokuar dhe duke thënë se është ishi I Kiarës. Kjo gjë e preku dhe Luizin, I cili tha Jorit se e ka prekur në pikën e tij më të dobët.